Firmoset marveshja për njohjen e pensioneve për punojnësit shqiptarë që punojnë dhe jetojnë në Itali, si dhe për punojnësit italian që punojnë dhe jetojnë në Shqipëri. Nga kjo marveshje, janë 500.000 shqiptarë që përfitojnë. Një marveshje shumë e rëndësishme, ki ishte rreth 15 vite që prisnim këtë firmë, firm të cilën e formalizuam sot dhe garanton të drejtat e punojnësve italian në Shqipëri apo të punëtorëve shqiptar në Itali për pensionet dhe mendoj se ky vendim i përbashkët i Tiranës dhe Romës dhe Anasjeltas ofron për shumë persona një siguri dhe një prospektiv pozitive për të ardhmen. Është një moment shumë i rëndësishëm për gjithë shqiptarët që punojnë dhe jetojnë në Itali, por dhe për gjithë italianët që punojnë në Shqipëri. 15 vjetë një përpjekje shumë të rëndësishme sa më firmosën dhe jam shumë i gëzuar që jo vetëm jam personi që firmosën të, por edhe për gjithë bashkëpunimin që kemi pasur me Ministrinë e Jashtme të Italisë. Pas në shkrimit, marveshja do të ratifikohet nga të dyja shtetet. Nga kjo marveshje, punojnësit e dy shteteve do të përfitojnë sigurimin për pleqërin, invaliditetin, pensionin familjar, sigurimin për përfitimin për sëmundjet dhe barlindjen, si dhe sigurimin e papunësisë.